Zotri, mirë se u gje vlezër dhe motra, 33-a, Sarandjote, Sarandjot, mirë mëgjes Shqipri, nga perla e Shqipris, perla e Mezdheut, Saranda e Bukur, Saranda e Shpresës, e Bujaris dhe e Punës, sot është një ditë e veçantë. Është një ditë e veçantë ku nis sot rrugtimi nga Saranda. Sot do t'jem në 9 qytetet Shqipërisë, 9 për ndryshim. Nga Saranda në Tropoj, anë mban vendit. Aty ku entuziasmi për ndryshim është i jashtëzakonshëm, aty ku prek dëshirën e nënave dhe babalarve, ditë për ditë, për një të nesër me ndryshe. Nda ju falenderoj nga zemra për mikpritjen tuaj, këtë mëngjes, në këtë ditë të veçantë, ditën e rrugtimit, ditën që do të nisë, javën drejt të dielës së 25 prillit, kur fitoria do t'i takoj çdo shqiptari. Dua ta ndaj me ju dhe me gjithë shqiptarët kudo që janë, se dielli i Sarandës, që është me nam tashmë në gjithë Europën e gjithë botën, 300 ditë diell, nuk do t'jenë më thjesht një fakt i natyrës. Me votën e Sarandës për ndryshim, ato do t'jelin 300 ditë prosperitet, ekonomi dhe mirëqenje. Madje edhe këto re, dhe ndoshta disa pika shiu, të cila do të uisin kopshtet e Sarandjotëve, do të uisin tokat e tyre që agrumet e tyre, frutat dhe perimet rriten, në mënyrë që sezoni a shumë turistik, ta gjej këtë Sarandë ndryshe, plot me shpresë, me mundësi, për çdo familje dhe çdo familjar, për çdo tri dhe çdo tre. Po mbi gjitha dua të them, se nga Saranda në Tropoj, nga jugu në veri, ndjej entuziasmin tuaj, entuziasmin e nënave, për fëmijët e tyre, dëshirën për ndryshim, të rinis që kërkon Shqiprin, antare të bashkimit Europian, dëshirën për ndryshim, të papunve që presin dhe meritojnë pun, të gjithë bashk, jemi mbledhu në bashkimin më të madhë shqiptarve, me një qëllim, ndryshimin, dhe ndryshimi do të vi duke votuar Aleancë për ndryshim numri 9. Vlezër dhe motra, zonja dhe zotri, 8 vite me radhë kanë rënduar mbi Shqipërinë dhe familjet shqiptare një dimër 8 vjeçar ekonomik, një dimër 8 vjeçari arrogancës se një qeveri dhe një kryeministri që mendojnë vetëm për vete e kanë lënë Sarandën pas një investim për turizmin. E kanë lënë 8 vite me radhë rrugën Kardinjë-Delvin pa përfunduar. E kanë lënë vend numro si që kanë lënë vend numro Shqiprin, si që kanë lënë vend numro familjet shqiptare. Energjia elektrike dhe ndëprerjet e saj ja një nga problemet që dit për dit e në veçanti gjatë sezonit të shkurtër turistik dëmtojnë ekonomitë e Sarandjotëve, dëmtojnë ekonominë e familjes dhe ekonominë e këti qyteti. E pra, 8 vite me radhë nuk ka bërë asgjë dhe tani dështimi po troket prap në derën tuaj dhe kërkon dhe 4 vite dhe tjera ku do ku shkoj e di dhe e marë përgjigjen, nuk do t'ja hapim derën dështimit,
do t'i themi jo dështimit, me 25 prill do të zgjedhim ndryshimin. Sepse ndryshimi është rruga e shpresës dhe e zhvillimit. Ndryshimi është rruga për të çliruar familjet, nënat dhe babalarët. Ndryshimi është rruga për të ndalur largimin e të rinjve, për t'ju siguruar atyre mundësi, punësim, dinjitet, arsim dhe Shqiprinë europiane këtu në vendin e tyre. E prek dhe ndjej këtë ndryshim kudo. E prek dhe ndjej edhe tek socialistët, tek ata që i takoj që vinë takimet tona, tek ata që vinë e më takojnë në premisat e Partisë Demokratike, tek ata që i vizitojnë dhe kanë hapur dyert e tyre dhe ju them, ky është vendi ynë, ne jemi një popull, ne jemi një familje, ju keni ndarë me gjithë shqiptarët të njëta vuajtje, ne kemi ndarë të njëta sfida, ne kërkojmë gjithë bashkut një gjatë zgjidhje, ndaj mirë se vini vlezër dhe motra socialist, bashkoni me ne, bashkoni me ndryshimin, sepse qeveria jon do tjetë qeveria e çdo shqiptari, sepse ndryshimi do tjetë i prekshëm për çdo shqiptar. Edhe Edi Rama e ndjen etjen e shqiptarve për ndryshim. Edhe ai e ndjen forcën e papërballueshme të shpresës dërmuese të shqiptarve për ndryshim. Edhe ai e ka mësuar se me 25 prill ai do të humbë dhe Shqipëria do të fitojë. Ndaj, tani kërkon të bëhet pjesë e qeverisë tonë. Përgjigja jonë është jo! Koha jote ka mbaruar! 8 vite me radhë nuk bërë asgjë për shqiptarët. 8 vite me radhë grabite me ortakët e tu, taksat, rritet çmimet, grabite pasuritë e sarandjotëve dhe gjithë shqiptarëve, 8 vite me radhë dështime, nuk ka më kohë për Edi Ramën, as një orë më shumë, me 25 prill, e largojmë me votë, sepse vlezë dhe motra të gjithë e kanë kuptuar, edhe socialistët e kanë kuptuar, nuk ka ndryshim pa e larguar Edi Ramën, nuk ka ndryshim duke pranuar edhe 4 vjetë të tjera dështime si këto 8 që kaluam. Ndaj le të bëhemi gjithë bashkë dhe të bëhem të mundur ndryshimin për çdo shqiptar. Votoni numri 9 për fëmijët tuaj, votoni numri 9 për punësimin, votoni numri 9 për ndryshimin, votoni numri 9 për mirëqenien, 9 për të ardhmen, 9 për shpresën. Qeveria e dal nga vota juaj, do tjetë qeveria njerëzve, do tjetë qeveria juaj, do tjetë qeveria gjithë shqiptarve, dhe ne do të punojmë fort për ekonomin, për të hapur vende pune, për të sjellë investimet huaja, për të zgjatur sezonin turistik dhe për t'ja bërë të mundur çdo punonjësi, çdo sipërmarrës në sektorin turistik, të jetojë të punojë me të ardhurat bollshme, duke ja hequr nga fyti lakun e shtrënguar të 8 viteve abuzivizëm, arrogancë, gjoba dhe terror shtetëror. Qeveria që do të vi pas zgjedhjeve të 25 prillit, do të jetë qeveria që brenda 100 ditëve të para do të hap negociatat dhe do të rihap rrugën drejt Europës. Prandaj, nuk ka e nuk mund të ketë asnjë dyshim.
Se gjithë bashku, ne mund dhe do t'ja dalim të ndryshojmë të realitet, vetëm duke votuar numrin, për fëmijët ta numrin, për prindit ta numrin, për ekonomi numrin, për miqenin e shqiptarve numrin, për Shqiprin si Europa. Zot ju bekoft ju dhe familje tuaja, nëtë për ndryshim, bashkë për ndryshim, Shqipëria fiton!